Ti si një gjëll e zbukurove jetën ton, sa shumë të duam. Nuk mundem fjallë ta tregojmë, kur ti qesh e gjithë bota ndryqon. Kur ti qesh ne jetojmë, ti shpirt i vogël, ti e refreni këngës ton. Mashallah. Si jeni? Mirë. Mund ta promjeti? Po. Atëherë ne vim po mamën e Benitit dhe Polianin e vogël. Urime me jetë gjatë. Shumë falem shumë. Faleminderit. Forte mund ta shikosh? Po. Vetëm ti, vetëm ti na fale. Gjithë botë të mbarë. Vetëm ti, vetëm ti na bëre. Të kemi kra. Vetëm ti. Vetëm ti në sole. Unë kam një lejtë, mund të lexosë nga kush je vjen kje sonis? Mirë se erdhe në jetë princi Lian. Zoti të bekof dhe pa që jetën e gjatë pranë familjes tënde. Busjeshja, shëndeti dhe lumëtoria të shoqërofshin gjithmonë. Kyrin të vjen nga Daja Gëzimi, Teta Dashja, nga Bukuria, Matilda, Shaqiri dhe fëmijët e tyre Dorian, Greta, Steven dhe Emily, të putin port nga lartë. Morime. Unë falemderit. Rejtë. Unë putalaqe. Një ditë rritesh dhe jeta është një rrugë e gjatë. I zemrat tona kudo që shkon me vete mban. Mos haro. Rapsh. Moja e nga. Shumë falenderit. Shumë falenderit. Vetëm ti, vetëm ti na fale. Gjithë botë të mbarë. Vetëm ti, vetëm ti na bëre. Të kemi kra. Vetëm ti, vetëm ti na sole. Ju du shumë, s'kam që themë. Vetëm ti, vetëm ti na sole. Gjithë gjithë më të urinë që doni. Vetëm ti. Sa shumë jetë në falë.